Kanë qenë shkolla me 200 nxënës. Ka arritur me 13-14 nxënës gjithsej. Pse janë larguar? Dhe nga klasa e parë deri në të 7, të pestën janë bashkë ata që janë. Po aq janë gjithsej. Janë larguar, po kanë ngelu pleqët vetëm. Kush do bëj fëmijë në pleqët? Të rinjtë ikën. Si ikën nga e mira, se asnjeri s'do t'iki nga shtëpia e tij për qef. Po, nga e keqja se nuk jetohesh. Të kemi ngelur ku dy pensionistë në një familje është dhe tek. Edhe kemi ngelur për nam të Zotit në këtë vend, që ka qenë komunë që në kohën e Zogut. Tunja këtu, ka qenë komuna këtu përtej. Enveri i ndërroi emrin, i bëri lokalitete, përsëri komunat kur u ngritën komunë, deri në 2015.